minute por. Eșeria. Orle, jemi betuar që në rrugën e Klipet, rrugën e Bektashimit, të qëndrojmë gjithmonë të betuar, të vetmuar. Se Haxhi Betu vetmis dhe duke imposhtë gjitha të vesë leksia. Edhe neve për këtë jemi betuar e qëndrojmë të vetëm në këtë madh të kulmakut. Pa njeri për të mbajtur besën e dhanë që kemi dhënë për rrugën e Klipetit edhe rrugës së drejtë të Haxhi Bektashi Veliut. Për një dashtë, i qenë halën gjithë bota, edhe gjithë një dhjetë asa gjuna se nuk ka prind. Dërsa për Jabanxhin, jetimi dytë është Jabanxhiu. Aja është i huajnër tuaj, nuk e qanë kush halën. Ashtë i vetëmura pëse se ashtë, thonë Jabanxhi ashtë. Qëndrosi në një bishë e të në maltë. Se gjithë të vena gjithë të kështu, që ne, që i kemi linë dhe i me rritur këtu, nuk mund qëndrëm të vetëm si që qëndrëti, por ty të lumët, i e betuar për besën që ke dhanë edhe për besën që mbanë. Ama jetë e zekës, plot vujtje dhe mjerime, kështu pas ka qenë shkruar që fatit dhe zemra ime. Haxhi Bektashit. Këtu më erdhën mu shoqata Fanoli në 95-ën, mi pako, mi ajrat madhe, edhe me 2-3 pako dollar s'ta mposur, vetëm në leja rrugën për të shkuar në Bazali. Edhe hymë këtu, ja, një këtë vend si që shikoni, me këta kushte, si që shikoni, pim një kafe, edhe thanë që ne dhe shkëvlartë, unë nuk të pranova, atë zurata se pranova, por thaj vetëm një gjatë të dini. Që unë kam artë të shërbe Abazaliut, edhe i thash qaj thora një lartë Abazali Sultani patu, kaj me kam e të gjigdale dhe mu të armëton dhe veshamani. Unë të tregoj disa gjera, që zhjith një prej këtyre. Kusht të dojë të përvoj dhe kujtë janë bajle të qaj. A u sjerruam? Po, thënë. Ka të në që Bektashi, o haku, o dajaku, o patlaku. Meni janë nga të trija. Ja, thanë, nuk e kemi, ne kemi mirë kuptim. Unë këtë mirë kuptim kam, s'kam mirë kuptim tjetër, pra ne jam betuar që ta mbroj, edhe me jetën, e jetë bëjtë trehtimet e. Atëherë dollën jashtë, a i shoferi ta unë nuk pysë për ty. Ashtu, po, dollën jashtë atje. Edhe deshtë një të këte makinë, se ishte rruga poshtë atëherë, nuk ishte këtë tejtë, ka më hapun të mirë. Në të ashtë e makinë shtë, jo në së të këtëve atëherë për ka pajtrone, vojtë ati bje, atëherë u këtëj poshtë, edhe hiku. Edhe u shë që ndrova me këta kushte, avash, duke menduar se kushte do regulohen, edhe prapë të menduar. Për të shenë nësë të turët të ashtë, o shaban, për të shenë nësë të turët, ka i kamë të durët, për të shenë nësë të pejtë, që e për e vetë. Edhe fillova hapa punën, dhe të përqartë dhe të punuar i vetëm. Në që banë që vishin herë në mashë, ma shumë vishin për muhabet. Unë s'kishtë nevoj për muhabet, kishtë nevoj për punë, për të rregulluar, për të rindërtuar. E kështu kaloj, avash. Derisa ma vonë, fillon të rregullojme ma vonë. Si të da shikojmë ma vonë atë tarme, se si u më. Sa pesh punë e ulta?
Muslimin. Med 2 kushtimi 1991 erdhe në Fushkruj, ke Baba Selimi. Mas u rregulluam vendin të cilës të shkatërruar pat kooperativa Partizani, bam të qenë, rrethova me muar dallin, u pa nevojshme që me 20 shkurtimin 1994 erdhe në Kulmak me bërë shërbim në Pazali Sultan, ku edhe të vendin e gjeta shkatruar. Edhe punova se njërish me ndihmonte si huaj, si ja përgjigje ishje, njerëzit vishin që ban, vishin për muhabet, vishin për shikuar uniformën, se dëshishin uniformën, se s'kishin pa në herë. Avash tu punuar, punoj shë vetë, se ishe i vetën, edhe avash arrita dhe në gjendje në soqme, bana me kamerën e Mshiljazit. Masi bana me kamerën e Mshiljazit, u kapa me këshillin se thoshin na të kemi marrë për Kulmakun, jo për me hapën e Berimën. Me 1 shtator të 94-s, shkova në Berimën, hapa Berimën në prej muaj, atje ngrita të qenë, prishti 6 ditë hyra të qenë, në zazjarit të qenë. Pa dyrë, pa burgjone, batanije, që të shikojmë lesë se si është bërë atje. Avash bërë këtë ndërtesën, me shumë unë sakrifica, bërë ndërtesën, njëri të është të tjapin ti, edhe unë ndova ja dhash i firme. Edhe firme bërë sa bërë, akove se ka plësuar ka lopëgjës. Edhe si vjetë me 1 gushtim të 2000-ishit, bërë atë kylbe në Bazaliut, në majtët të morës, asë një baba që kishin edhe florin për para, e saritën, jo pa, nuk e pranoj, jo pa e pranoj, jo pa e flakë, jo pa të. Unë e bëra, e nuk flaku kur gjahëq. Se nesët e shikojmë se sa e kukur është bëma, se është madhështore, kush e ka pa është që ditër. Se të beshit tyllë madhështore, malit të morët, pa asë ndim, vetëm me kontributin tim, me të ardhurat tu, edhe me të ardhurat që më fuqën popët tu në qemerë. Edhe arritëm deri në këtë gjendje si që shikojmë sot. Po? Në këtë gërmada që shikohet, tu ka qenë të që e vitër. Ka qenë 12 doma, ka qenë 2 kache. Po në 67-ën, kur unë gjurë feja, që quhej feja opion për poplën, kur shkatruar çdo gjë, edhe kështë qenë sistemi opion për poplën, jo feja. Feja ka qenë një edukat që ishte një zorat nga Perëndia feja. Edhe kështu që feja i këshillon të popullit që bës gabojnë asnjëherë. Edhe që asë populli gabon, kur feja i këshillon të popullit bës gabojnë
zbut edhe ligjet e shtetit, nuk kishin burgje tjerës, nuk kishte kurbosur. Por koha bërit vetën, këtu u shkatruan, edhe i morën gurët prej këtu që gjunë të barbaggjat andej poshtë, se s'kishte gurë manë, për vetëm kur të qesi i bëshin bargjat. Vetëm i kjo dhomë, në këta patë përdorë ushtria. Edhe gjysë me këta ka... Masi u mbullu rregullua e dhoma që kishte lanë regjimi i kaluar, atëherë filluam e hapëm themelet e kësaj, këtu lart, e siç shikohet, e ndërtuam të avash. Edhe ma vonë, pastaj, masi u përfunduam këtu, bam në si vjetë me një gush filluam me tylben lart në bazali. Se aja duhet bëjmë para se në shërbitativi, pasi nuk kishim mundësi, bëm këte, edhe tani të shkët të shikrum edhe atë se sërë bërë, dhe film edhe dërvish i lajt të shikrum se sërë bërë. Tëra këto, unë i bërë asë, kërë edhe këtu, kështë qenë shkatrua shdo gjë, gërmada. Ka kaluar nga jeta 1924. I dërvish nga Nova. Hec.
Në majtë e këtij malit Tomorit, që quhet Baba Tomori, u ndërtua për herë të parë typja e Bazali Sultanit. Pasi edhe para disa kohësh e kishim pas ndërtuar për toshin e flaku. Kurse në vitin 2001, unë me mrena mundësive që pata, e ndërtova këtë tylbe pa ma flakur, asa Bazali Sultani, as kurkush. Kjo është një vepër madhështore që i kushtohet një dëshmorit të madh të luftës së Qerbelas, që qysh në 620 ka ikur nga fusha e Qerbelas, atje ku bëri lufta, edhe me fëmijët në duar mbasi nuk kishte ujë, siç i thon asaj, engjëll që më qas pranë nga i madhi Zot, të më rëfen Qerbelan atë do të derdhi lot. Edhe me mësimet bëm këtë tylbe madhështore që shikohet edhe në ka gjithë populli, ka një mbarësi, një kënaqësi, gjithë besimtarët kënaqen kur e shikojnë këtë tylbe madhështore. Në mëtë këti mali një me kami bekuar, vim kur na merë mali dëshirë mbaruar. Vim kur na merë mali dëshirë mbaruar. Në majtë këti mali veta Bazali Sultani, ku theret kurbani, këtu del tërmani. Ku theret kurbani, këtu del tërmani. Vjen hizmet qije, ndes qirak për her, këtu ban shërbime, një dervish i mjerë. Këtu ban shërbime, një dervish i mjerë. Vin nga anës, që të shofin ty, drita madhështore, mrekullin dërsi. Drita madhështore, mrekullin dërsi. Hapa Bazali u portën, na pret musafir, na plotson dëshiren, s'nale në errësir. Na plotson dëshiren, s'nale në errësir. Bir kërkojnë dermane, ke gjithërën lerët, ka Bazali Sultani, si dhe këtë tjerët. Ka Bazali Sultani, si dhe këtë tjerët. Mu tuk si kurashe, në fundin e tokës, ku Bazali Sultani, mpriti plam të dorët. Ku Bazali Sultani, mpriti plam të dorët. Vine majtë malit, bukuri e rral, a Bazali Sultanin, këtu e gjetë gjall. A Bazali Sultanin, këtu e gjetë gjall. Mu garip në gjore, s'mendi mor njeri, përveç se ju shejtore që bani mrekulli. Përveç se ju shejtore që bani mrekulli. Dua të shërbeje në derën e madhe, kur nuk ju harron kjo zemër me shumë halle. Kur nuk ju harron kjo zemër me shumë halle. O Shaban fakiri, ti qëndron si burr, sa Bazali Sultani nuk të harron kur. Sa Bazali Sultani nuk të harron kur.
Ky është baba Sani. Po të vë? Ky është baba Sani. Ky është ardhur nga Horasani 1875. Pa ditur kush të ku është. Këtu ka qenë një lisë i madh. Atë dojë kooperativa. Me 1925 në shtyret nanër baba Xhaferit të ishte dervish në kusht të Shkraparit. Në shtyret nanër. Dervish të hajde më shërbej mu, thot në Berim, thot jam baba Sani, kam ardhur nga Horasani, dhe vishtu më bësh shërbim. Linde baba Xhaferi këtu, shiko këtu shërgja, në nisër për një qëritës kë baba Mehmeti qëritës. Flenë atje këj goritët atje, ullet pak, në ditë të hanë, flenë pak ato e mërë gjumi, a i delë më uniformë, si që jam unë. O, dervish, hajde ajde këtu se jam këtu. A i këthejë, vjen për aty, vjen këtu së shikon, jam hi pra të lartë ku është të sheja, e në përrin kam, i delë prapë më uniformë. Dervish, jam këtu, kur vjen këtu, një bire vogël, tuk e kam të me zarit. Në atër e mërë me menë se këtu, ashtë një shenjtorë. E në nisër prapë me shkullë qërisë këva papaja. Shkonë qëri, e dhe atje, e ullet ka qeni gëriza madhe aty, ullet, se pushojsh aty, njerëzit, shkurotoshin. Ullet aty, a i del prapë, hajde ale se jam këtu, thot. E në vje këtu, e në thot, tylve thot e tu, thot, prapë, në gjënë një zanë, nuk e shef shumë njëri. Tylve në tu, thot, të thjesht. E në kjo me repa me dronë, në kohë, me hujë shumë kam. E në hikën prapë të papaja në qërisë, kur dhe atje ullet në gërisë, kur kësa kohë, ty vjeti, kur hiri raja është me zarit. Atër e vjen, e në të du tjesht dhe du me morë, e në bëni me morë si që është sot. Pastaj hapë bërin e teqen lartë, e në këte ka hapë baba Xhaferi e 1937. Kjo është hapje kësaj teqe se është hapë këtu në Berim. Nga baba Xhaferi, kur është këtë tylbja lartë që po për bën tylbën. Kjo është baba Sani. Të rëguar do bërë se ja po kjo. Për hepër. Kjo është tylbja baba Xhaferit që unë thash për që të thash dhe parë që ka ardhë për të ngritur të qenë në mësë ju qëfaq të andër baba Sani ardhë nga Horasani në atë kohë edhe për të ngritur të qenë këtu. Kur ngritit të qenë, mas ngritit të qenë, pa në andër prapë baba Xhaferi që të ngritit të qenë këtu. Edhe ngritit të qenë, aty latë ka qenë rripë që po e kom bëhon me murë ashtu, e në ngritit të qenë edhe 1937 ngritit të qenë këtu. E në mbasi kaloj nga jeta, këtu ka qebe Dervish Shahinin, mbasi kaloj nga jeta, baba Xhaferi e Dervish Shahini, tylbe një ngriti baba Bedriu. Mbasi baba Bedriu u arrestuan atë kohë nga sistemi, e në tylbe në shkatroj sistemi i asaj kohë, edhe gurët bili ja batin e që në gjelbës për të bërë shpinë e kulturës, për të bërë zyrat e kooperativës. Astaj ma vonë, fillova unë, kur edhe unë e gjeta të shkatruar, i shodhën të gurët e bardhë, edhe avash rritëm tylbe këtu. Sot janë në punime sipër, janë në një ndërtime sipër, janë në ngritje sipër. Folet. Në radhë parë, unë ju falënderoj juve, si person dhe si shtab i televizionit, që keni ardhur dhe kujdesojeni për punën që ka bërë baba Shabani këtu në rrethin tonë të Skarparit. Baba Shabani, kur ka ardhur këtu në fakt, e ka gjetur murisht dynjan. I vdesh të bënte një punë shumë të madhe, që ta vinte përpara këtë shkatërim që ishte bërë këtu në këtë qenë e Berimës. Për këtë babaj, ju desh që në radhë parë të shikonte se ku kishte ujë njërë, të silte ujët këtu, pastaj të fillon të punimet. Kontrolloj vendin, pastaj të gjeti vendin ku kishte ujë, u detyrua pastaj mori kasmën, bëri kanalin e ujit, edhe solli ujit këtu. Si solli ujit pastaj filloi punimet nga e para, ngriti në radhë parë të qenë,
bëri tylbën e baba Sanit, edhe pasdajti shkoj edhe lartë, pasdaj si bëri edhe të qenë lartë në Tomor, edhe u detyrua pasdajti këtu prap, se materiali ishte larkë. Bëri gjaden këtu, mori traktorin, bëri gjaden, mori materialin pasdajti në gure, gjithë që dushin këtu, edhe filloi gjithë nërtimet, si që i shkoni edhe vetë, ka bërë gjithë këto nërtime këtu. Tash që i ka filluar po bën edhe Baba Shabani këtu në fakt. Sa që kur erdhi, nuk njifër se ishte baba. A ju bë punëtori thjesht. U vesh me roba dhe nuk mbajti do të uniform deri sa përfundoi gjithë punimet këtu. Edhe kushdo që vinte, nuk e gjente asnjëherë baban këtu me uniform. Po ishte i detyruar që të punonte dhe ta vinte gjithë përpara punën këtu. Për këtë babaj, të ndrejtën neve kemi shumë një meritë madhe për punën që ka bërë këtu, si këtu në Brerim edhe lartë në Teqin e Malit. Abasaliut në majnë të Tomorit. Aty baba Shabani gjeti mundësin shumë të madhe, bëri një shpenzim shumë të madh atje, se ishte edhe vendi shumë i vështirë për të çuar materialin. Dhe kështu e ngriti atë tylben dhe ka bërë shumë të mrekullueshme. Domethënë ka lënë një kujtim jashtëzakonisht të madh në shërbim të Abasaliut. Baba Shabani unë e kam njojtur në vitin 95 kështu. Sa erdhi atëherë ai njeri që ju përkushtua fesë, ndërtoi me kamin e Dervishi Lazit, se ishte i shkatëruar në kohën e komunizmit dhe kështu. I ndërtoi Teqin aty, bëri edhe tylben e Abasaliut në majën e Tomorit, se aty vinë njerëz nga gjithë bota, besimtar të fesë e Tashianit, edhe në gusht, nga data 18 gusht deri në 22 gusht, aty vinë njerëz nga gjithë Shqipëria me mira njerëz, që shkrijnë aty besimin e tyre fetar, edhe nga diaspora. Është njeri që ka njeri që i besojnë gjithë. Po, aktualisht besimin zona jone ka pasur tek Abasaliu, po kjo ka qenë ndarë pas moshave, dhe mos breziri nuk tani ka filluar që të rifitoj të besimin, se që i humë për shumë vitesh. Në zonën tonë ne kemi një vend të shenjtë, që njihet me emrin e Abasaliut. Ky vend i shenjtë është në malin e Tomorit. Një punë e mirë është bërë nga punonësit e Teqes, që kanë punuar në Teqen për poshtë në Breri, në Teqen e Polimakut. Dhe këtë ditë është ngritur me kamin në majën e Tomorit, në pikën më të lartë të këtij vendi. Ne jemi njerëz që kemi filluar e besojmë dhe do besojmë, sepse është një vend i shenjtë që respektohet nga gjithë bota. Mali i Tomorit është një mal i shenjtë, ku është Abasaliu, qendra e bektashizmit në Shqipëri. Ati i shërben Baba Shabani, i cili ka ndërtuar dhe një tylbe shumë të bukur në vendin e Abasaliut.